Organizimi i këtij peticioni po vjen në vazhdim me aktivitetet të cilat jemi ndërmarr si koalicioni i zgjerr për të kundërshtuar vendimin e zëres për rritje të çmimit të energjisë elektrike. Peticioni ka filluar sot në 9 komunat e Republikës Kosovës dhe është duke shkuar mjaft mirë deri më tani nga informacionet që kemi vjen mbledhur diku mbi 4000 nënshkrime dhe po presim që kjo të vazhdojë me të cilën peticioni do të shkojë për tërë javën. Dhe qëllimi i këtij peticioni është të dorëzohet Kuvendi i Republikës Kosovës për të dhe përmban dy gjëra në fakt, një nismë legislative dhe një kërkesë për një rezolutë e cila do të kërkojë nga ZRE të shfuqizojë vendimin e kaluar. Gjithashtu do të kërkohet parlamentit që të ndryshojë ligjin mbi ZRE-n dhe të merr parasysh ndikimin social në kalkulimet e çmimit të energjisë elektrike dhe në fund do të kërkojmë edhe shkarkimin e bordit të ZRE-s, më qenë se ky bord ka qenë indikuar mjaft shumë politikisht, kemi parë edhe rastet e fundit kur bordi i tij domethënë ka marrë vendim tek pas zgjedhjeve, më qenë se është dashur të marrë vendimin qysh më herët me që tarifat e reja ti kemi në prill dhe domethënë këto janë presionet të cilat ne po kërkojmë nga parlamenti, mirë po kjo peticion do t'i dorëzohet edhe institucioneve tjera, siç është presidenca dhe qeveria e Republikës Kosovës.